atje ku ka dritë, do të kede errësiu gjithashtu. Përsa kohë do të ketë fitimtar, gjithashtu do të ketë edhe humsa. Është si një shkak dhe përpasoj, njëra nuk mund të ndahet nga tjetra. Por imagjino një botë kur vetëm fitues mund të ketë. Një botë që di vetëm paqen. Një botë që di vetëm dashurinë. Botë si kjo mund të ndërtohen. Na ndihmone dhe pastaj ti do ta kuptosh. Më në fund, ëndrat e tua po realizohen. Ja vlentën të gjithë sakrificat që të arrinim deri këtu. Ishte një udhëtim i gjatë, por... Ky është fundi i luftës së brendshme të fshatit të Shiut. E gjitha çfarë mbetet është pushtimi i tokës dhe të krijohet bota që ne duam. Tani, dua që t'ju pyes të dyve juve, që të më ndihmoni duke përmbushur ëndrat e mia. Unë besoj që kjo ishte një premtim. Unë e kuptova. Pra, çfarë na kërkon ti konkretisht? E para, janë anëtarët. Në mënyrë që të lëvizim si Akatsuki. Unë them se ne na duhet të mbledhim disa anëtarë. Le të themi 10 anëtar, pa me llogaritur mua. Tek Akatsuki për momentin kemi ty dhe Kona. Me Zetsun bëhet 3. Shkoni mblidhni 7 të tjerët. Pse nuk e llogarit veten tënde midis nesh? Unë duhet të zgjedh disa gjëra paraprake deri atëherë. Kur koha të vi, unë do të bashkohem me Akatsuki, por deri atëherë ti do të jesh lideri. E kuptova. Faktikisht, planet e tua ishin qëllimet e mia. Është bukur të kuptosh që jemi të dy në të njëjtën faqe. Pra, çfarë duhet të bëjmë ne që t'i gjejmë anëtarët e tjerë? Unë ja kam vënë sirin disave. Do të ishte tragjike nëse disa të padenjë do të bashkoheshin. Kush janë ata? Unë kam tre të veçantë në mendje. Njëri tek fshati Uivarës me një teknikë sekrete, por që tani është i pavdekshëm, Kakuzu. I dyti, një ninja mashtrues i rërës, një gjeni i kukullave, Sasori. Dhe i treti dhe i fundit është dikush jo shumë larg nga unë. Unë do ta sjell atë vetë. Zetsu do të jetë udhërfyesi juaj. Kontaktoni secilin nga ato dhe sillni ata tek Akatsuki. Tani shkoni, plotësoni detyrën tuaj për ambicjet tona. Unë nuk kam për të bërë atë shumë para me këta nivel të dobët ninjash. Wow, kjo ishte pa drejtësi. Kush jeni ju? Çfarë kërkoni? Ninja i pavdekshëm Kakuzu. Do më pëlqente të ftoja që ti bashkohesh Akatsukit. Akatsuki? Nëse e sakt, është një grup që do të kthejë paqen e vërtet për të gjithë. Ha, unë nuk dua t'ja di për këtë budallëk. Gjoja vetme që mua më intereson janë parat. Çfarë do që ty të interesoj, nuk është problem. Unë insistoj që ti të na bashkohesh. Ti e vërtet i guximshëm, apo jo? Ose ti e një budallaq që nuk e di se kush është më i fortë. Duket që ti nuk ke asnjë vlerë për asgjë, por ti flet shumë. Pra, ti dëshiron që të luftosh me mua. Në rregull, ke mënyrën tënde. Nëse unë të mposhti, ti ke për të futur tek Akatsuki. Ky tipi... Eja.
Ti ke humbur, Kakuzu. Kjo fuqia jote, çfarë është ajo? Unë jam një zot që do t'a shpëtoj këtë botë. Të njeja dhe unë do të siguroj ty një vend ku ti mund të shpenzosh çdo gjë dhe aq sa të duash ti. Nëse ky grup që ti po thua ka të tjerë si ti, ka të sigurt që do të më jap mua mundësinë që të fitoj disa dhurata të mira. Akatsuki, me sa po duket mund të nuhas para të shumta këtu. Pra them që jemi në rregull. Puna ime mbaroi këtu, le të kthehemi. Çfarë fshati patetik. Vështirë se dikush mund të bëhet një material në fund. Tani tjetra, bën një që t'ja vlej. Fshati ninjave të tokës së erës. U shkatërua brenda një nate, ose kështu thonë thashë themet. Ishe ti pas gjekësaj, apo jo, Sasori era Rësukuqe. Dhe kush dreqin je ti? Unë era këtu që të dëftoj ty që ti bashkohesh Akatsukit. Akatsuki? Nuk e kam dëgjuar. Ne kemi nevoj për fuqitë tua në anën tonë që të plotësojmë qëllimet tona. Pra, eja dhe ne jep hua fuqitë tua. Ti qënë ke këtë mersish me ndi madhe, pëse nuk thua? Thjesht me ndo për Akatsukin, një vënd ku mund të mbroj ty, ninja mashtrues. Përsa ko ti plotëson dhe tyrën tënde, çfarëdo që ti të bësh dhe të jetë puna jote. Oh, e shikoj, nuk është ofertë e keqe. Vërtet jo e keqe, por... Çfarë po bën? Për fatin tënd të keq, ti do më thosh që jam i aftë që ta mbroj veten time. Me sa duket, unë jam e fatë. Unë e gjenjeva nga fshati tjetër. Por tani del në dritë që unë kam një super material që përqendron fikse para meje. Gëzohu, sepse unë do të fusë ty në nivelin e tretë të koleksionit tim. Çfarë është kjo xhutsu? Me sa shoh kjo nuk po të ndihmon. Unë do të... Thjesht do të marr me forcë. Vërtet shumë interesante. A e di? Unë do të ekzaminoj ty deri në kockë. Do ta them përsëri. Eja dhe jepja Akatsukit fuqinë tënde. Unë humba, nuk kam të drejtë që të zgjedh. Më ço ku të duash. Ti je shumë e kuptueshëm se sa e mendoja. Unë thjesht dua të shoh se si anëtarët e tjerë të Akatsukit mund të jenë. Si kjo xhutsu e jotja, nëse është e mundur, atje mund të ketë një art me vlerë që unë mund të kem mundësinë që ta gjej aty. E po unë nuk do të kisha kaq shumë shpresa, djalosh. Por nëse kjo të bën ty që të na bashkohesh, është në rregull. Me sa duket gjërat pas kanë shkuar mirë edhe këtu.
si po shkojnë gjërat deri tani? Duke përfshirë Itachin, që ti e solle vetëm tek Akatsuki, anëtarët tanë po mbledhin informacione për Gjingjurikin dhe mbledhjet të tyre. Bukur! Dhe përsa i përket ty, ke pasur ndonjë fat që të na gjesh anëtarët e tjerë? Po, tjetëri është një ninja i fshatit të mjegullës, Kisame Hoshigaki. Kisame, përbindësh i fshatit të mjegullës. Unë do të merrem personalisht me të. Dhe një gjë tjetër, zotri, së fundmi morëm disa informacione interesante në lidhje me ne. Çfar? Një nga ata të sanin, Orochimaru. A i fshi Orazi po mundoha që të marrë informacione për Akatsukin. Çfar të bëjmë? Të ndalojmë? Ne jemi në dijeni se çfar Orochimaru po merë në këtë rrugë. Ku e morë ti këtë informacion? Është nga vartësit e Sasorit. Pej, ti dhe Sasori do të merë një me këtë. Ti do të zgjedhësh se çfar do bësh me të pasi ta gjeni. E kuptova. Orochimaru që unë njo është dinak dhe vështirë që ta bindësh. Nuk do të jetë letë që t'ja nxjerrim informacionet që ai ka. Duhet të jetë një motiv pas gjithë kësaj. Pra, si duhet që unë të prezentohem? Nuk ka nevojë për formalitet. Unë në fakt kam bërë shumë kërkime për ty gjithashtu. Pa më lavdron si shumë. Dhe gjithashtu. Unë e di që po përpiqe që ti bësh sondazh Akatsukit. Oh, e shikoj. Pra tjerë dhe që të më heqesh qafe apo jo? E di që unë në fakt di disa gjëra dhe për ty gjithashtu. Sasori i rërës së kuqe. Ti ndoshta mund të jesh fshehur pas asaj kukullës tënde. Por arma jote e vërtet asgjësuese është Kazekage i tretë. Pas ke studiuar mirë. Unë nuk mbaj mend që ta kem bërë të ditur për Kazekagen. Nëse unë kam interes për diçka, unë bëj kërkime vërtet të fshehura tërësisht, thjesht kështu jam unë. Po. Informacioni që unë di për momentin është ajo se çfarë Kabuto më siguroi. Por nuk mund ta besoj që ata sy ishte në duart e Akatsukit. Sharingani Itachi dhe Rinnegani. Tani, ajo se çfarë më intereson më shumë është Akatsuki. Unë duhet ta marr më shumë informacione. Mua nuk më intereson se çfarë interesi ke ti. Fati jot është thjesht duke u shfarrosur. Nuk mund ta ndalësh këtë ti. Nuk do të isha dhe ka që sigur për atë. Unë në fakt mund t'jo kapja që të dyve ju. Dhe mund të marrë që të gjitha informacionet që dua për Akatsukin. Kjo po bëtë interesante. Do merë mund me këtë, thjesht mos me pengo. Shumë mirë. Tani, le të filloj. Unë jam i habitur. Mos do të më luftosh mua me atë formë. Unë mund të luftoj aty si Hiruko, por unë do të tregoj ty se si e shkumbja në të vërtet. Dhe kjo është në formë më e mirë për këtë. Humbje të vërtetë? E di, pyes vetën se si mund ta shijoj këtë. Ti do ta zbulosh së shpejti dhe do ta shijosh shumë. Kam mbaruar. Jo, nuk kam mbaruar akoma. Unë po thuaj se do e marrë Rinnegan. Ah!
pyetje e plot fuqishme. Çfarë ishte ajo? Orochimaru, koha e lojës mbaroi. Tashmë është koha që t'i futemi punës. Pa, ti ke të drejtë, kujtova se mund të të mposhti aty, por mendoj se kjo nuk do t'ishte e lehtë. Në rregull, le t'i futemi punës. Pse nuk më ftoni që t'i bashkohem Akatsukit, Por ti... Si ishte thash dhe ty më parë, vërtet jam i interesuar që t'i bashkohem këti grupi tuaj të vogël. Bashkimi këtu do t'a kënaqte shumë interesin tim. Mendoj që e tregova provën që jam i fort, apo jo? Ti vazhdo të flasësh kështu edhe pasi humbe? Unë nuk të luftova ty seriozisht deri tani. Dhe ti e kuptove këtë, apo jo? Unë të premtoj që ti nuk do të zhgënjesh, unë do të jem një ndihmë e madhe pa dyshim, e garantuar. He, vërtej do të lejosh atë që të na bashkohet? A i vetëm vjedh informacione pra Akatsukin. Ja, unë në fakt nuk do e bëj, kam thjesht interes që ta siguroj këtë. E po shumë mirë, mirë se erdhe tek Akatsuki. Seriozisht? Është më mirë për ne që ti mbajmë këta, për kundrazi se sa ti lejojmë që të lëvizin sa ndej këtë i lirëshëm. A i gjithashtu e kupton, për sa kohë që unë jam vërdal, a i nuk mund t'i bëj gjërat si pas mënyrës e ti. Po, a i ka të drejtë dhe dihet që e kuptova. Me sa duket unë nuk mund të bëj as një lëvizje. Të pak të në koma jo. Bukur, ne mbaruam. Le të kthehemi. Fytyrën e ti, jam i sigur që e kam parë diku. Fati është shumë interesant, nuk me ndonë kështu. Gjiraja. Pra, si është antari jon i ri, Orochimaru? I pavërejtur deri më tani, ai është mjaft i qetë. Edhe pse me Orochimaru dhe penin që vëzhgon rregullisht, ai nuk mund të bëjë ndonjë lëvizje. Gjithsesi, Madara, antari që ti e solle vetë, Kisame Hoshikake, është futur në skuadër me Itachin. Po, është në rregull. Përfundimisht, ne kemi dhe të tjerët në grupe gjithashtu. Ja pse ne kemi nevojë edhe për një antar të ri. Pra, kush është tjetër? Deidara, një ninja tradhtar i fshatit të Gurit. Merreni atë dhe bëni skuadër me Sasorin. Zetsu, i thuaj Sasorit, Itachit dhe Kisames që të shkojnë të marrin Deidaren. Në rregull. Akatsuki? Më fal, por kjo vërtet nuk ka të bëj fare në lidhje me mua. Gjëja vetme që dua të bëj është se si të koncentroj artin tim. Art? Artin që unë mund ta krijoj me argjilen dhe e bëj krejt i vetëm. Gjithashtu dhe mund të shpërthej. Dhe kur e bën, arrin që ta bëj ekzistencën edhe më të fortë. Edhe më në fund pastaj fillon të bëhet një art i vërtet. Sepse arti është një shpërthim! Mjaft me kaq. Me rëmun me këtë. Çfarë, ti do të ndeshesh? Po, dhe nëse unë fitoj, ti do të bësh anëtari Akatsukit. Mos më nënvlerëso mua. Apo artin tim gjithashtu. Le ta mbarojmë prezantimin këtu. Ha!
Ti e vërtet më i mirë se sa e mendoja. Prap se prap. Ky është fundi yt. Përpara se të bësh diçka, ti duhesh ta shohësh pak veten tënde në fillim. Genjutsu. Që kur kështu? Që prej fillimit. Kur ti pesha ringanin e Itachit, ti në fillim ishe nën genjutsun e ti. Është një art. Ti e ke humbur këtë betejë. Është bërë vërtet kohë gjatë që kur jemi mbledhur kështu. Çfarë të re e kemi këtë radhë? I dhjeti dhe kandidati final që të nabashkohet është gjetur. Ma në fund, dhe... Orochimaru. Ati është një grup i rifetar që quajnë vetë në rruga 36-in. E po, mund të them që ju mund t'i quajnë ata të çmendur. Unë mora disa informacione nga një grup që adolin të bënin eksperimentin. Oh, dhe qëfar eksperimenti mund të jetë? Paftek shmëria. Paftek shmëria? Dikush që është bëri paftekshëm i cili quhet Hidan. Ai ishte një ninja i fshatit të avullit. Ne do ta marrim Hidan si anëtarin tonë të ri. Orochimaru, Kakuzu dhe Zetsu. Detyra juaj është ta sillni atë këtu. E kuptova. Keni kujdes, që të gjithë ju. Për aq kohë sa kam dëgjuar për të. Ai nuk do të jetë as pak i lehtë për ta bindur. Stili zjarrit, migrena e zjarrt. Stili ajri, shkelja e madhe. Kjo ishte afër. Me sa duket fjalët e liderit ton dolën të vërteta. Hey, a e dini, ju djema dukeni shumë mirë. Shumë mirë që të sakrifikoni, ja e gjitha. Më thuaj, a e mendove ofertën që ne të ofruam ty pak më parë, Hidan? Unë nuk dua t'ja di fare për këtë Akatsukin tuaj. Sepse, përsa ku unë të vras, nuk kam nevoj për asgjë tjetër. Unë jam i lirë. Unë vras si një ndjekës i rrugës drejt gjashin. Unë vazhdoj që të ofroj sakrifisat e ka i. Dhe unë do të vazhdoj akoma që të... Bile gojen. Ha? Unë nuk erdha deri këtu që të dëgjoj disa gjëra fetare pa pikën e lidhjes. Unë erdha këtu që të shikoj fuqin e pavdekshmërisë. Çfarë? Hey ti, mos ndoshta the gjë pa lidhje? Çfarë problemi ka që të flas të vërtetën? Oh, plako, ti seriozisht e quan rrugës drejt gjashi një gjë pa lidhje? A thua kështu? Kjo është vërtet shenjë e mirë. Kam frikë se kjo nuk të mund të të falet për asgjë. Lordi Gjashin, të lutem më shiko. Se si do ta shkatëroj këtë budalla thjesht e lehtë? Ai ka vërtet kërcënime të veçanta. Interesante. Tani ti more mos besues, është koha për të vdekur!
A mendon që ti e vrave atë? Ja, duke që është gjallë. Plako, kjo vërtet më dhëmbi, dreqin! Në regull pra, tani ti e pjesë e Akatsukit. Shiko, unë ta thash deri tani, unë as nuk dua t'ja di fare për organizatën tuaj të vogël, unë thjesht dua që ti presë gjërat e copëza. Kam frikë se kjo nuk është e mundur. Pse jo? Nëse shko në tërbim pas një arsye, ti do të jesh i kërkuar i 5 kombëve të mëdha dhe do të humbësh të gjitha mundësitë që të shpëtosh. Edhe nëse ti nuk vdes, nëse do të mbyllesh diku, ti nuk mund t'i ofrosh më sakrificat të dashurit Lord Gjashin. Por, nëse ti futesh të Akatsuki, ti mundesh të veprosh ndërkohë që je i mbrojtur, dhe kja të thotë që ti do të jesh në gjendje që ti bësh gjërat e tua vetë ashtu si çdo. Dhe një nga anëtarët tan ka diçka në lidhje me pavdekshmërinë. Unë mendoj që i përshtatet shumë, apo jo? Pavdekshmërinë? Dhe kush dreqin është ky? Pra ti je i pavdekshëm gjithashtu, ha? Dhe tani do të më pëlqente të më thoje përgjigjen tënde. Pra çfarë do të bësh, Hidan? Në rregull, e kuptova, thjesht do bashkohem. E po mirë, mendoj që kemi bërë një marrëveshje. Mirë se erdhe në grupin ton, Hidan. Mirë se erdhe. Nuk e prisja diçka si kjo të ndolte. E po, gjithmonë prita të papritshmen, mendoj. Akatsuki tani është bashkuar. Konan, Itachi, Kisame, Sasori, Deidara, Kakuzu, Hidan, Orochimaru, edhe Zetsu. Se cili nga ju ka planet e ti, edhe ëndrat e ti. Ne më në fund erdhëm deri këtu, dhe tani, për në fund, ne do të veprojmë në një aksion total. Objektiva tanë janë gjithë përbindëshat me bishta që nga një bishti deri tek nëndë bishti. Kundërshtarë tanë janë të fortë, por ne mund t'i dominojmë përbindëshat me bishta dhe t'i sjellim të gjithë ambicjet tona tek realizimi Akatsukit. Ne të dhije do t'a realizojmë këtë. Dhe kuptojni këtë, humbja nuk do të jetë një opcion. Le të shkojmë. Pra, dhe perdja u hap te Akatsuki. Tani, projekti Tsukinome. Filon.